Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzdiles për të marrë një oftimet më të reja. Falimin derit! Nëse jeni mbi 20 vjeq dhe vuani nga kjo së mundje, ju duhen dy luk me vaju liri dhe gjete dafine. Dafina është një loj druri që rritet në vëndët me zdetare, me gjete gjithmon të gjelbra dhe erë të këndshme, që bën kokra të vogla me gjurë të erët, Gjetet e kësaj bime përdore në mjekësi dhe gatim, si erës a përgjell. Kjo erës ka njësër përfitime shëndetsore. Ajo ndimon për të qëtësuar nervat, për të trajtuar venat varikoze, lehtësuar dhimbe të kyqeve dhe forcon sistemin imunitar. Këtu do të gjeni udhëzimet se si të përgatis një kur me gjetet dafine. Përbërstit janë 30 gram gjethet dafine, i vendos një gjethet në një avan dhe i grini. Shtoni një kup vaj vajuliri e përzini përbërstit në një shishe. Mbajni në një ambient oftot të erët për dy javë. Pas dy javësh, i që një gjethet dhe mbyllë një sëri shishen. Tunde një shishen thuajse gjdo ditë që përbërstit të bërnë si një masë homogene. Ruaj një sërish në një ambjent të oftot për dy javë, pas dy javë është filtroni përgatitjen duke përdoru një garës. Ruaj një atë në një mbajtës e prej gjami, masën e përgatitur e përdoni në pjesët ku ke një dhimbet është kaktuar nga artriti, si duar dhe këmë duke i fërkuar ato me kujdes. Si ta përdoni hudhërën si një kur ideale kunder reumatismës. Artrit e reumatoid është një sëmundje që karakterizohet nga një problem autoimun dhe anti-inflamator që ndikon në shëndetin e gjymëtyrve. Kjo do të thotë se sistemi imunitar i njëriut del nga shinat dhe sulmon në organismin. Së është të menagjueshme në përmjet medikamenteve apo trajtimeve bimore. Simptomat e artritit reumatoid, dhimbja e kyqeve. Dhimbja është simptoma kryesore që karakterizon këto sëmundje. Dhimbja në filim njështë të këgishtat dhe më pas për hape të këkyqet, shpatulat, ijet dhe gjunjët. Dhimbja e kyqeve të dorës është një tregu e si rëndësishëm në diagnostikimin e kësaj sëmundje. Djesia e ngurtësis Kjo sëmundje shëqëroj dhe me ndjesin e ngurtësis së kyqeve, që shfaqet që në mëngjec, zakonisht një riu, ka vështirësi në lëvizën e kyqeve. Ojntja Në filimet e saj, së mundja shfaqet edhe me ojntjën e kyqeve dhe gishtave të dorës dhe të këmbës. Nëzetësie pa durueshme Një gjë e tilë mund të mos mostjet shumë e dukshme, por kyqet e prekura nga inflamacioni, dhjen shumë të nëzeta në prekje mos funksionimi e kyqeve. Si pas të dhënave kjo së mundje, pengon kryurin e aktiviteteve të përdiqme. Nësa jo prek kryesisht gjunjët, ju mund të keni vërshtirësi të ngjisni ose të zbrisni shkallët. Lodje Të gjithë njërësit e prekur nga kjo së mundje, dhjen të e për të lodhur. Lodhja është simptom kryesore shumë së mundjeve autoimunitare. Humbje e masës muskulare Nëse vini re një rënje të masës muskulare ose forcës dhe qëndresës, duhet të konsultoni me një mjek. Rënje e sasis muskulare zakonisht ndodh një vit pas shfaqës së sëmundjes. Si të shfrytëzoni hudrën kundër reumatismës? Këtu do të mësoni se si të shfrytëzoni hudrën kundër dhimbjeve. Hudra është efikase kunder inflamacionit dhe është e pasur me antioksidant. Hudra mund të përdorit në tre mënyra. Shtoni dy thelpin hudre dhe kaloni në mikser. Shtoni në mikser një limon të qëruar dhe një lukë qaj me mjalt. Grini bashk, kurën pjeni gjatë ditës. Mënyra e dytë është që të përzini dy thelpin të shtypur të hudrës me dy lukë gjelle me mjalt, shtoni uj si pas dëshirës dhe lëngun pjeni, sa her të dëshironi. Mënyra e tretër që të fërkoni gjëmtyrët me hudhër. Kini kujdes, sepse nëse hudhëra mbetet në lukur për shumë ko, mund të shkaktoj djegje. Si pas preferencave, hudhërën mund të ashtoni edhe në ushqime tuaja të përdiqme. Një alternative mirë që të shtrydhni dy limon dhe të apërzini në mikser, me dy thelpin hudhre. Kura duhet pyrë nga një lukë gjdo mëngjes me stomakun bosh. Soda e bukës kundër reumatizmës Ekspertët janë gjithë një dhe më të bindur për rolin fantastik të sodës së bukës kundër reumatizmës dhe artritit. Kjo bindje i atribohet aftësisë së sodës së bukës për ruajtjën e kulibrave të pëhashit në organizëm. Nëse këto e ku prishen, trupi është në telashe. Një shëndeti mirë kërkon një mjedis që nuk është shumë alkalin dhe asë shumë acidik. Si pas ekspertëve, soda e bukës mund të parendaloj kryimin e një mjedisi shumë acidik, a ju ndimon në formimin e një mjedisi ma alkalin. Si pas ekspertëve, një mjedis alkalin në organizmë është shumë i rëndësishëm për shëndetin në përgjithësi. Soda e bukës kundër inflamacionit. Një vit më parë u publikua një studim mbi sodën e bukës. Sipas studimit, pirja e ujit të përzier me sodë buke mund të ulë gjasat e shfaqes së sëmundjive inflamatore. Studimi e se në vetëm një javë nga konsumimi këti lëngu, që lisat imunitare vijeshi në punë, jo për të stimuluar, për për të luftuar inflamacionin. Për më te për studimi zbuloj, se soda e bukës ndesë shumë për reagimeve anti-inflamatore të trupit. Artriti dhe romatisma kanë të bërë me inflamacionin e kyqeve dhe ijeve. Këto së mundi njën si së mundi autoimunitare. Këtë term ka të bëj me faktin se sistemi mbrojtës i organismit njështë të sulmoj vetë vete në vënd të viruseve dhe baktereve. Si ta përdo një sodën e bukës? Sasi e rekomanduar e sodës e bukës varion nga personi në person. Ka ekspert që thonë se fillimi qdo kure duhet të jetë me një të tretën e një lukë qaj me sodë buke të tretur në një gotë uj. Më pas kjo sasi mund të rritet në një të katërtën e lukës. Nëse vëreni që nuk mbushën i do të me frym dhe vëreni që rajt e zemrës janë të larta, atë e kjo të regon se i keni të pruar. Si ta përdor një hitrën për dhimbje të kyqeve. Dhimbje të kyqeve vim për shkak të sëmundjeve dhe problemet të ndryshmeve shëndetësore, duke i lën pacientët në vojtje. Këto dhimbje trajtohen me disa kura mjekësore dhe një prejtyre është ajo e hitrës. Kjo bim është shumë efikaste në organizëm, pak sonojnëtën dhe largon dhimbjen. Njën nga mënurët më të mira për të përfituar nga këto vlera, është qaj i hitrës të freskët ose të thatë. Lungu i hitrës përmban shumë mineralet të shëndechme, përfshirë kalciumin, magnezin dhe hekurin. Kjo e bënë këtë lëngë të jarëzakonshën për njërzit që vuajnë nga anemia, por edhe për parë ndalimin e sëmundjes që gëruen kockat me kalimin e moshës. Për këtë lëng, ju nevojitet një filgjan qaj me hitra të freskëta dhe dy filgjan lëngu me uj. Bani do reza gjatë pastrimi të hitrave dhe lani me uj të bolshëm. Më pas, hidhini në tengjere dhe lërni të marrë një valjë, uleni lënjë dhe lërni të zjarën për pak kohë. Me njerë më pas kulloni lëngu dhe pjeni. Lëngu me gjete të thata hithre. Merni një lukë qaj me gjete të thata dhe hithini në një qajnik me redhë 2 gota uj. Zdjeni për dit minuta. Pas të ta kulloni lëngun, shtoni mjallë për ta mbëlsuar dhe pak kanel që ndimon kunder inflamacionit. Lëngu duhet pyrin grotë, mund të pini një ose dy gota në ditë përsa kota ndjeni vetën më mirë. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë gjdo dit, kliko subscribe, juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyrë ato. Falemi ndiri që e pat video në ton. Shpërndajni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Faleminderit